Mendoni sikur jeni në një shkret të tirë. Çfarë shihni? Një thatësirë të pafundme apo jo? Tani mendoni sikur kjo shkret të tirë të jetë mbushur plot me lule. Duket e pamundur miq, por diku kjo është bërë realitet. Si është e mundur që një nga vendet më të thata, shkret të tira Atlakama në Kilin Verior, të transformohet në një pejzazh të mbuluar me lule shumë gjyrshe gjatë dimrit? Çfarë ndihmon këtë shkret të tirë? Zakonisht të zhveshur nga jeta të bëhet një shkret të tirë lulëzuar në një periudhë që nuk është tipike për këtë fenomen. Shkret të tirë Atlakama në Kilin Verior është një nga vendet më të thata në glob, por tani pjesë të rërës së saj zakonisht të zhveshur janë të mbuluara me lule shumë gjyrshe, të bardha dhe vjollës. Shkret të tira Atakama njihet si Desierto Florido, shkret të tira e lulëzuar, sepse çdo disa vite mbulohet me lule, kur nivellet e dhura të shiu dhe temperaturës përkojnë për të zgjuar farat e fjetura të shkret të tirës. Kjo zakonisht ndodh në pranverë, por lulëzimi aktual është jashtë zakonisht i hershëm, në mes të dimrit të hemisferës jugore, falë shiu të nëzitur nga El Niño, një fenomen natyror klimatik që ndikon në motin global. Lëzimi përkon pikërisht me El Niño, gjatë të cilit temperaturat janë më të ngrota në rajon, duke shuar në më shumë avullim dhe rrjedhimisht më shumë shi, shkruan CNN. Rreth 15 ngjarje të lulëzimit kanë ndodhur në 40 vitet e fundit, sipas një analize të vitit 2022 nga Universiteti Katolik i Kilit. Lulëzimi nuk është ende mjaftueshëm i gjerë për të konsideruar zyrtarisht pjesë e shkret të tirës lulëzuar, tha Cesar Pizarro, i cili drejton ruajtjen e biodiversitetit në Korporatën Kombëtare të Pyjeve, një organizatë drejtuar nga qeveria kiliane. Por pritet më shumë shi, që do të thotë se lulet mund të përhapen në një zonë më të madhe, shton ai. Në vitin 2022, qeveria kiliane njoftoi krijimin e një parku të ri kombëtar në shkret të tirën Atakama, në një përpjekje për të mbrojtur këto lulëzime të ralla së bashku me kafshët e egra, duke përfshirë insektet, zvaranikët dhe zogjtë.